Lot dhe përqafime në stacionet e trenave, meshkujt largojnë gra dhe fëmijët nga Ukraina. Të vrarë të plagosur njerëz që ikin pa e ditur se ç'pret, prindër që ndahen nga fëmijët dhe familjet e tyre për të shkuar në luftë, janë këto disa prej pamjeve rënqese të situatës aktuale në Ukrainë. Skena të dëshpëruara shihen në stacionin e trenit në Dnipro. Nuk ka orare apo destinacione në tabelën e nisjeve, por vetëm turmat më dha njerëzish në shkallët e stacionit. Kur një tren futet në stacionin dhe turmat fillojnë të shtyhen përpara për të futur brenda, ndërsa askush nuk pyet se ku po shkon. Në stacion shihen gra dhe fëmijë të cilët përqafohen me baballarët e tyre pasi ata do të qëndrojnë në Kiev për të luftuar kundër agresorit rus. Shumica e njerëzve mbajnë vetëm bagazhet dhe me gjërat më bazike, një kuti të vogël apo qese plastike, disa të tjerë kanë marrë edhe kafshët shtëpiake në arka.